Përshëndet e miq, e di që ka vetë fund, nuk kam bon ai video, për ju të cilët jeni duke më ndjekur në Instagram, shko futeni follow me qera fjala. E dini se çka kam qenë duke bër në këtë kohë. Si shtoj në anglisht, show don't tell. Andaj urdhëroni. Lojtarët janë gati për të hyrë në fushën e lojës në Air Albania Stadium. Ati ku të asistojmë vërtet në një ndeshje spektakli ashtu si që derbin e kam suar. Shumë fat Partizanit, shumë fat Tiranës. Letë filloj derbi. Par topi Deliut për Abazan. Ka apsir për para Kristal Abazan. Më provojnë portën do dëtë. Latifi! Lirin e Latifi! Rrugën shtat. Kanë në vendash Tiranës. Sërë me një. Shfar aksioni. Skuka dhe Abdullahu niset Skuka. Eksaktisht. 1-1. E fiton vet penaltin, e shndron vet penaltin. Juliano Skuka. Mundsi Emir Cara i brenda zonës. Cara! Fantastik. Gol! 2-1 Partizani përmbys gjithçka. Në Air Albania Stadium, por çfarë goli Carës? 2-1. Çill për të ndërhyrje të Abdu. Salami! Super gol! E majta e Mustafa Salamit përfundon në cepin e trekëndëshit. Lart. Ngo topi goditja. Çfarë goli? Çfarë goli? Beposhi. Mënyra më e bukur për t'i dhënë avantazhin Teutës. Shijojmë edhe një herë tjetër. Goditje! Njës dhe ka dhe vëqari për balë tafas. Qojmë. Njëset kapiteni Erzenit. Goditja në fundin e rjetës. Barazon Erzeni. Amir Karimanovic. Goli 6 të sezon. Për 24 vëqari në Kroa. Skuadra e Polonis. Shtë bejzade që njëset. Krosimi. Drejt portës. Super gol. Abiel Bejzade. Fantastik. Çfarë ka realizuar? Para 6 muajve miq e kam krijuar Superligën e Kosovës në FIFA 23. Edhe kuptohet që pyetja parë që ka lindë ajo video është kur kimë bë Superligën e Shqipërisë. Ka marr ca kohë, por tani në FIFA 24 ose FC 24, çu dush më thon, Country Albania, Abisnet superiore, kategoria superiore. Un jam bazuar në Transfermarkt edhe ajo është kuptohet burimi më i sigurt për informacione kur vjen puna për futboll. 290 lojtar, siç peshini këtu, çdo lojtar i çdo skuadre është aty kushërinë se e keni çtu kini me gjithë i kum kriju nga fillimi deri në fund. Nuk e keni idenë sa shumë kom ka marrë. Çdo skuadër i ka fanillat e veta. Partizani me fanillën e vet është një fanillë e thjesht. Apollonia, Skënderbeu, Dinamo City, Egnatia. Fanilla flamurtare ka pëlqyer shumë. Edhe u kom pak e vështirë mu kriju, po më ka pëlqyer që shka dal. Edhe ma vonë kam e fol pse flamurtari është në ligën e parë. Tirana më ka pëlqyer kjo kurora që e ka apo çka është në qafë. Erzeni, Vllaznia, Laçi, gjithçka është sa më autentike. 98% e lojtarëve të gjithë i kanë mini face-at e vet, ku mirë na për Facebook-a personal kanë ardhur të mundu mja gjithë kanë i foto mja qitë në loj, po jo vetëm kaq, çdo skuadër e ka stadiumin e vet, Partizani, arena e demave, Flamurtari Stadium, kjo u kam pak më e thjesht, Egnatia, arena Egnatia, Erzeni, Tofik Jashari, Vllaznia Loro Boriqi, besoj që pe kuptoni, edhe pra ata që kanë me lu karierë, që shka me lu edhe vet së shpejti në stream, kuptohet, çdo skuadër e ka menagjerin e vet, edhe menagjerat i kanë fytyrat e veta, për shembull Partizani, founded in 1946, FK Partizani is based in Tirana. They have been crowned champions 17 times and have won the domestic cup on 15 occasions. Shkojmë të një skuadër tjetër, Erzeni. Erzeni është i bazuar në Shijak. Momentalisht nuk e kanë fituar asnjë titull, edhe asnjë kupë. Çati Posmani, alkyni menaxher i mirë i Ligës Superiore. Vllaznia, një ndër skuadrat më të vjetra, 1990, bazuar në Shkodër. 9 herë kampion, 8 herë fitues i kupës. Ta shohim Apollonia, 1925. Bazuar në
fjerë ka fituar vetëm një kupë. Kabum, Apollonia është në ligën e dytë të Shqipërisë. Kështu që ndron puna. Liga e Shqipërisë është me një format të play-offit, edhe nëse je vendin e parë, nuk e fitosh titullin. Top koça nëse zgaboj, deshëm në anë tjetër për me fituar titullin. Në FIFA nuk ka ndaj ligë me 10 ekipe edhe me këtë format. Liga e Zvicrës ka qenë jona petyne, po Liga e Zvicrës ndryshe nga Liga e Shqipërisë nuk i ka 10 ekipe në ligë, por 12. Andaj, më zhdosh mi marrë edhe 2 ekipe nga Liga e 2 të Shqipërisë në ligën e parë. Është Apollonia edhe Flamurtari. Edhe para se më thon pse i ke zgjedh këta, kum shkute top 6 e ligës 2 momentalisht që është, edhe i kum zgjedh rastësisht, ja kum bërë random cila qëllon. U kanë Apollonia edhe Flamurtari. E di që nështë ta kishit pas shef me kriju edhe ligën e 2, po sincerisht nuk e kini din sa shumë kohë ka marrë veç me kriju 12 ekipe këtë ligë e leje me kriju edhe një ligë tjetër. Do shtatar me si dhjet, po njëherë. Pa humbur ko, lërmi t'ju tregoj komponimin e skuadrav cilat m'kan marrë kaq shumë kohë mi kriju. Egnatia miq, nuk mundemi pa e cek një fatkeci që ka ndodhë në këtë sezon të kategori superiore. Rafael Dvamena, një ndër sulmuesit më të mirë që ka pas kjo ligë, fatkecisht ka ndërru jetë. 9 gola në 19 ndeshje nëse zgaboj, me gjas e kish fituar edhe këpucën e art. I kum pa shumë highlights atina, u kan një sulmus, i kompletun. Ka dit me bëjt gjithçka, ka dit mu pozicionu si domos gjithmonë aty ku duhet për me shënu gol, ka qenë një sulmus që çdo skuadër dëshiron me pas. Kur ka ndodhur ky rast, nuk kam pas shumë dieni, le të themi, për këtë si lojtar, as për Ignatian, nuk kam qenë shumë në rrjedha me ligën e Shqipërisë, por kam thënë më herë kur i kjo është tan këto ekipe, hulumtoj shojsh klipet ndryshme të lojtarëve, ka shumë për me fol këtë ligë. Kjo liga e Shqipërisë ka shumë për me dhënë. Edhe kuptohet si shenjë respekti e kum kriju edhe Rafael Dvamenën në sezonin 23-24, ai ka qenë pjesë. Me që ja kena fillu me Ignatian, në fakt Dvamena është lojtari më i mirë që e kum vlerësu në Superligën e Shqipërisë. Tash dolim te pika tjetër, vlerësimi i lojtarëve, kum vendos me bosi pas këtij standardi. Apet, unë nuk jam ndaj analist i çmendur i Superligës së Shqipërisë, nëse kisha shku me kështu çdo lojë çdo ekipi dinjë tur nashta kur kish dal FIFA 25 që kisha shumë me kry kët mod. Andaj u mundu mu tregu sa më i paanshëm me bën një lloj standardi ku sipas këtij, sipas vlerës lojtarëve edhe vjetëve që kanë, kuptohet këto dyja të shkojnë bashk, është ky vlerësim. Që besoj që ai drejt. Lojtarët më të ri kanë potencial më të madh, lojtarët e vjetër kanë ndoshta një notë më të lartë, po potencial më të ulët. Edhe sipas këtij vlerësimi, Dvamena është lojtari me notën më të lartë në Superligën e Shqipërisë me 86. Super lojtar. Ky vlerësim nuk është 100% strikt. Disa ekipe që janë pak më në formë ose disa lojtarë që kum po i kum bë disa manipulime të vogla të vlerësimeve, po në përgjithësi ky është standardi. Andaj, sipas këtij standardi, ky është skuadra e Ignatias. Dvamena ato të gjash Spahiu, ky është një super lojtar, një lojtar më shtrejt Superligës. Zeynullahu është lojtar shumë i mirë. Madeiros e pat edhe vet atë klipin, çfarë goli ja ka bë Partizani, çfarë kontrolli topit edhe zëvendësues të tij. Erzeni, edhe ky ka pas një ekip mirë, disa lojtarë që kanë rasyr është Kahrimanovic. Ndonjëherë më duket që është kapiten zbashku me Sadikun, paktën sipas Transfermarkt. Ali Dema është një lojtar që ka luajtur për Lirin fakt në Kosovë. Zeka edhe ky një lojtar krahu tipik, driblues i mirë, goditës i mirë, i shpejtë. Edhe këtu disa nga lojtarët zëvendësues. Laçi, Ete Laçi ka disa lojtar, Sergi Ujka. Po tregon ai sinqert, si e kum pa gjatësinë e Sergi Ujkës, që janë 19. Edhe është një ndër lojtarët më shtrejt Superligës, ka shku mendja te një lojtar, Zinedine Zidane. Edhe kur i kum pa klipat Sergi Ujkës, tipik, Zinedine Zidane. Edhe është top asistues nëse zgaboj. Ky është një ndër lojtarët që më kanë rënë sytë Laçin në përgjithësi. Zobovale, një lojtar shumë i fuqishëm, top i shpejtë. Arlind Kurti, te ky për shembull standardin e vlerësimit e kum ndryshu pak, ju më kanë më lehtë për shkak që e ka fituar talenti i vitit, por ndryshe këta në lojtarë tjerë, Olsi Myrta dhe ky nuk u kanë lojtar i keq. Vazhdojmë te Skënderbeu. Një ndër sulmues më të formë është Franklin, një lloj sulmuesi që din mi bot gjitha, me kokë, driblim i shpejtë, i fuqishëm top. Skënderbeu është u performu shumë mirë si këtë sezon, kuptohet. Licho, goditje disa shajtësh që ai kum pa Pektinia ka qenë një ndër goditësit më të mirë topit, shumë i fuqishëm. Është edhe Ardit Nikaj, edhe ky ka qenë lojtar i mirë. Teuta, pik spari, shkojmë te Peposhi. Super gol ndaj Partizanit. Ky mu ka dokt një lojtar shumë i mirë, ju mundu me rikriju çaq më mirë, po në fakt dulon një gol hala më e mirë se sa që e ka bë. Endri Dema, ky një ndër portierët më të ri të ligës, i ka gjitha dhuntit për mu shndruni portier shumë të mirë, e kum pa një pritje që
që e ka bën nga një goditje e lirë, nuk kam kujtohet kundër cilit ekip. Thuaj se tre kënd shigollës, u kam pritje shumë e mirë Petina. Kjo është Teuta, Tirana, qendra e Shqipërisë, që nuk është u performuar aq mirë këtë sezon, le të bëhemi të sinqert. Një lojtar i parë që më ka rënë sy është Gjallari, edhe shpeshherë më duket që është edhe kapiten. Qendërmbrojtësi mirë, shpeshherë lum duket edhe në krahun e majt. Mustafa Abdullah edhe ky një portier i ri, njohë 99, një portierat më gjatë që gumpon ai herë. Krisala Bazaj kuptohet një super lojtar i krahut. Liridon Latifi edhe ky një ndër lojtarët më të mirë të ligës, nëse ta kisha thënë. Tirana në letër është një ndër ekipet më të mira, po jo çdo herë ekipet në letër do të thojnë rezultat në fushë. Kto mund na me popi Galacticos. Kjo është skuadra e Tiranës. Vazhdojmë te Vllaznia. Te Vllaznia e kena një ndër sulmuesit më të mirë të ligës, nëse jo më i miri, është Bekim Balaj. Ky është legjendë e Shqipërisë, 33 vjet, është duke rezistu kohës, super kapiten, super lojtar. Mala gjithashtu një lojtar i mirë që e kum pa Boshnjaku, ka edhe lojtar tjerë shumë të mirë prej Vllaznis. Vazhdojmë te Dinamo City, edhe kjo një ndër klubet më dekorune të ligës. Një lojtar që më ka rënë sy tek ta është ky Silva, nëse zgaboj Denison Silva e ka pas emrin. Disa gola, disa preke që e kum pa pe këtina kanë qenë të nivelit të matë nalt. Zabërgja u ka një lojtar i mirë për që kum pa. Rustem Hoxha, nëse zgaboj, edhe ky ka qenë qendërmbrojtës i mirë. Ardi Tahir, ky pun kujtohet, duket ka qenë te Drita. Kjo është pjesa tjetër e skuadrës. Vazhdojmë tash te Apollonia. Apollonia është ligën e dytë, nuk është ndoshta ndër ekipet më të mira të ligës dytë. Umagjiego, ky për një sulmues, edhe për gjatësinë që e ka, pet një kontroll shumë topit e ka. Bejzade e kompani Goltina që e ka bën nga goditja e lirë, ka pëlqyer teknika. Kuptohet, për një ekip ligës dytë kjo është. Edhe me Gjos në ligën e parë s'ka më performuar aq mirë. Tani dalim te Kuksi. Driblues më të mirë ndoshta që i kompon ligës është ky lojtar Salami, edhe ky përveç driblimit din kanë mirë do gola bombastik. 22 vjeç, le të bëhemi sinqert, ku e kum po për herë të parë, më ka dok shumë ai vjetër. Por ndryshe po duket lojtar shumë i mirë, që më ka rënë sy Kuksi, që momentalisht është në vendin e fundit. Nuk është të shkuar as mirë për ta, po apet në letër ka një ekip të mirë, nuk e di ndoshta kanë investuar këtë mercato, po jo çdo investim ka sukses. Ah, po, ku më harrut Ergjys Arrivi, po edhe ky ka qenë 17 vjeçar, po duket lojtar shumë i mirë, lojtar më premtues të kësaj lige. Vazdojmë Arinaldo Rapaj. Ky është pikë presje, rigenerim, rikrijim i Luka Modric. Çfarë manovrimi topit në përhapësira të ngushta din me nxerr veten. Çfarë pasime, çfarë goditje nganjëherë nga Hiçkërku. Gjitha shenjat e Luka Modric. Paktën për çka kum po, është një ndër lojtarët më të mirë. Ky beso që shumë shpejt ka medal me La Ligë të Europës, është një talent jashtëzakonshëm, është fituesi i topitar të vitit kaluar. Përveç Dvaminës, ky është lojtari i dytë me notën më të lartë. Edhe kjo është për shkak se i ka 22 vjet. Nëse do të ishte 24, kishte më pas 85 notën. Është edhe Teddy Cara, që është përveç lojtar kraut edhe një super sulmues, edhe ky jashtëzakonshëm për më pa Giuliano Scucca, nuk ka është formën e tij më të mirë. Adroja edhe ky një lojtar shumë i mirë i Partizanit, Gaja, Magete Gaja, Magete Gaja, asdi që thuhet, edhe ky është një lojtar që ka goditje të forta. Christian Ba, momentalisht që shekun pa, ky është startues për Partizanin, edhe ky një lojtar shumë i mëshëm. Absolutisht jo egoist, din kur me xhuj topin, din kur me shutu, ka pëlqyer shumë si lojtar. Christian Ba është një lojtar shumë i mirë. Por ndryshe kjo është pjesa tjetër e Partizanit. Flamurtari është ekipi i dytë i ardhur nga liga e dytë. Edhe këtu te Flamurtari e kena pet një mesfushor brazilian që më ka rënë pak më shumë sy, është ky Oliveira. Ky më ka dhënë si lojtar pak më cilësor i Flamurtarit. Pjeshka nuk u kanë lojtar i keq, kapiteni, por ndryshe pe Flamurtarit nuk ka pas shumë që më ka rënë sy, po në përgjithësi një ekip i mirë për ligën e dytë të Shqipërisë, besoj që edhe kanë më kualifiku. Tash do ta testojmë këtë mod, po jo një lojë thjesht, do ta luajmë finalen e Kupës së Shqipërisë. Le ta marrim Partizanin edhe Tiranën. Edhe kjo ndeshje do të zhvillohet në Air Albania Stadium. E kemi edhe topin e ligës së Shqipërisë, edhe ky është topi i Kupës së Shqipërisë, edhe kundër Tiranës. Le ta bëjmë një derbi, vetëm një ndryshim të vogël do më bëj, që të magjete ky kogoditje të forta. E vendosim në legendary. Hajde, derbi i Tiranës, derbi më i madh në Ballkan, tani në FIFA. Që qone Tirana, aty duke u bërë gati për të futur në Air Albania Stadion. Rapaj Arinaldo. Alo, s'kum lu me Arinaldo Rapaj. E aku është edhe tabelat. Fanzat me flamur aty lart, scoreboard, tabela e golave e ligës së Shqipërisë, ku do me shku ma autentike. Jonuzi aty, me një pasim. Leta shiqojmë, Patrick, sulmuesi brazilian, mundohet të gjejë hapësirën. Gaje, Maget, bukur ndalimi ti. Hadroj, verbasim të gjatë për Rapaj. Shiqoni se çfarë kontrolli të topit ka ky super lojtar Rapaj.
Rapaj ka godit edhe mirë, çfarë goditje! Abdullau, Mustafa Abdullau, është i gatshëm. Lushkja, Kristal Abazaj, një ndër lojtarët më të shkaftë të ligës. Patrik Atopin, Kristal Abazaj, bukur depërtimi! Dalon në fund. Adel Latifi, lëvizjet e ti, nuk bie pre Mehmeti. Pan topin. Maget, gabon në pasim. Rapaj. Shmun të bëj Rapaj. Vje pasimi. Goditja! Super gol! Maget e gej! Si që të shmiq, ka goditje të fuqinqme. Ja ku më dohë për shotin. 26 metra distancë, 124. Dhe një portier si Mustafa Abdullau nuk arin ta kap topi në cepin e kuadratit në Merimang. Ajde, s'ku po shumë nga Tedi Cara. Jepi, Tedi, a do të kemi përgjigjin nga Tirana. Adroj, sërish, lojtari vështirë për të mposhtur. Mehmeti, vje pasimi për Giuliano Skuka. Tedi Cara, çfarë lëvizje? Cara, super gol! Tedi Cara, me një lëvizje, një fin spektakonar ky lojtar. Sa mire ka bo qëto. Shiqoni çfarë lëvizje, mos. Tedi Cara dhe goditja e pagabueshme. Që du me bo diçka me Tedi Cara. Shiqoni miq. O, Tedi Cara, tregoj lëvizit e ti, o, gabon, Cara dhe. O, është driblu e si mirë, Latifi, duhet të tregoj kujdes aty. Lushkja, apsira për krosim, ose për goditje, Lushkja, nuk arin të godas. Rapaj, një pasimi gjatë për Tedi Carën, bukur, rëmbel, Tedi Cara. O, mundo ma bëti shka, mund, o, lema. O, lëvizje, kryoni, o, goditit e lirë. E, kartoni kush, kuku de liu. Tedi Cara, shiqoni lëvizjet e ti. Shmun të bëj, Atanoski, lodhur. Lushkja, krosimin e zonë, Latifi. Vesh Tedi Cara e kështar. Opa, shiqoni Tedi Cara, lëvizja. Bokur. Opa, qka ishtë ajo lëvizje, opa, bo. Vjen tani një krosim. Mund të tëtoj Rafishat Hoxhallari. Nuk lejon të mposhtet në atë duel. Dhe përfundon miq, fituesi Kupës së Shqipërisë, Partizani. Një tërale e ka fitu e Gnatja. O, ndoshta, jo, fakt, Partizani është diskualifiku nga Kupa e Shqipërisë. Por, në FIFA tani mundeni ta fitoni këtë kupë. Është fatkeqësi që këtë mod mujsh vetëm në kompjuter me bo, jo në PlayStation. Andaj për juve që luni FIFA në PlayStation, ve keq. Nëse keni një kompjuter të mirë që mund me që FIFA, mundeni me marrë shumë letë, mundeni me gjithë modën në Patreon. Edhe po, është me pare, po, ju lutem. Nuk e keni idejnë sa shumë punë është dashtë me kriju këtë mod, andaj e kësha vlerësu shumë, edhe mundeni me mbështet kanalin, edhe linkun e keni ma poshtë në description. Edhe amiq, Kupa e Shqipërisë, kësaj radhe, e Partizanit. Super loj! Ose shini që diçka nuk kanë regull me vlerësime, ose qka do leni në komente, shënonëm, vazhdimisht i përditsoj, mundona mi regullu. Merën e Patreon, e mbështet një kanalin, e merën një super mod, edhe ju faleminderit shumë të gjithve, për çdo sen, muni më shënu në desh Instagram, TikTok s'kisha preferu, ma mirë në Patreon. Qartë kam kohë gjithë, muni ju përgjigj nga mesajëv, kuptohet mesajëv që avlin ju përgjigj, edhe mi qka që kisha, së shpejti kanë marrë dhe plët video tjera. Faleminderit shumë për mbështetje dhe shihemi herën tjetër. Kaloni bukur.